në fakt është regjistruar brenda drejtorisë vendore të policisë në ambientet e brendshme në zyrën e një nën komisari, respektivisht në komisari Arben Pjeçi, 57 vjeç, është gjetur gjatë mbrëmjes së sotme i vetë vrarë me armën e shërbimit në ambientet e zyrës së tij. Ka qenë ky në fakt një informacion i zyrtarizuar edhe nga vetë drejtoria vendore e policisë së Durrësit në një njoftim zyrtar për mediat. Ka qenë në fakt një ngjarje e rëndë e regjistruar pikërisht në ambientin në cilin unë ndodhem, këtu tashmë në drejtorinë vendore të policisë së Durrësit ndodhen ekspertët të kriminalistikës, të cilët janë momentalisht duke kryer të gjitha procedurat e nevojshme dhe matjet e nevojshme për zbarjen e plotë të rrethanave të kësaj ngjarjeje të rëndë. Sipas informacioneve të dërimtanishme dhe sipas një informacioni paraprak të dhënë edhe nga drejtoria vendore e policisë së Durrësit, Arben Pjeçi në gjendje të rënduar psikologjike i ka dhënë fund jetës duke u vrarë me armën e shërbimit. Ka qenë në fakt një ngjarje kjo që e ka gjenezën më herët, muaj më parë, Arben Pjeçi, 57 vjeç, është përfshirë në një konflikt me një komshiun e tij në Kavaj, aty ku edhe ai ishte banor. Pas një konflikti i cili ka përcepituar deri në konflikt fizik dhe pikërisht për këtë ngjarje drejtor ndjes gjykata e shkallës së parë të Durrësit ka dhënë një vendim të formës së prerë për dy të përfshirët në këtë konflikt, respektivisht Arben Pjeçin dhe komshiun e tij, ku i ka vlerësuar me masën shtrënguese atë të arrestit me burg. Sipas asaj që ligji thot në të tilla raste, në momentin që një efektiv i policisë, një pjestar i bluzave të blu, uniformave blu në radhët e policisë së shtetit, në rast se ka një dënim të formës së prerë për ta, ata duhet të dorëshohen më njëherë nga puna dhe për rjedhoi ditën e sotme Arben Pjeçi do duhej të dorëzonte çelësat e zyrës së tij dhe mendohet paraprakisht se kjo gjendje e rënduar psikologjike dhe kjo është si shkak përse ai është vetvrarë gjatë ditës së sotme.